Kujdes. Relen, jeni çafonit. Kujdes. Oba, jemi rri, rri që. Kujdes, kujdes, nga dal, nga dal. Relen. Nga dal. Bravo. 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 E, këtë e pak më lartë më kërë. Bravo, nga dalë, nga dalë. E, më t'i gujë, që vanë, të farë gëmë dina. E, më t'i gujë, që vanë, të farë gëmë dina. Bravo. Kujdes. Relen, jene qafonit. Kujdes. Oba, jemi rri, rri, rri që. Kujdes, kujdes, nga dalë, nga dalë. Relen. Nga dalë. Bravo. Bravo. Allah, shona. Bravo. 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 E, këtë e pak më lartë më kërë. Bravo, nga dalë, nga dalë. E, më t'i gujë, që vanë, të farë gëmë dina. E, më t'i gujë, që vanë, të farë gëmë dina. Bravo.